Lojër i një është thojen shkatrëm. Liria e tepërt. Prend për jodhon liri tepërt. Derin njot notës në dy nuk e di vajzën kërë kohë, nuk e di nas djallin, nuk merën se si aprish as vajzën, as djallin. Në në mërsh, gjithë binë hapesh, binë dhe kratë ndryshme. E pas problem pra se nuk i besën i femnës se qëfare është? Nuk mund është me i besu kërë e shetë gjithë ditën që ka bënë e të këpër. Inderum, që ka me ndonë për rininë e sotit? Valaj, rininja është thujen shkatrem. Se me ndonë i kështë? Po pinë alkohol, po pinë ash, gjitha gjerat këqia. Që ka me ndonë se vjenë dheri të kjo pikë? Po i vjenë liria tepërt. Prend për jodhon liri tepërt. Derin njot notës në dy nuk e di vajzën kërë kohë, nuk e di nas djallin. Dhe për këtë arsye vinë këtu. Po pa punësia e modhe të këtë rinjët, a me ndonë sa dhe ke mundet me ndiku? Po s'pa punësi nuk pinë alkohol e dhe sa to janë gjera ko gjatë shtrajta mi blej. Do thotë, ju me ndoni që edhe gjithë jenë punë, po këto nuk i ndalojnë? Nuk i ndalojnë këtu, nuk i ndalojnë. Kanë morë rrugë të keqe. Qësh me ndonë që ishdosh me konë rrugë të mirë? U të eshtë migro shkullës, me morë edukat të mirë të familjarëve të prindve, edhe jo me hinë në rrugë. Ju po thoni që do thotë prindrit nuk po mirën sa dohet me fmine vetë? Jo, nuk mirën. Nuk mirën se si aprish as vajzës, as djallit, në në mërsh, gjithë pinë hapesh, pinë dhukat ndryshme. Ju personalisht, a i një i martu? Jo, jam singët. Pse nuk e një vendus dhe rrime tashë? Nuk pëtën që ka merë njerë, nuk pëtën që ka merë, po shko shumë e keqe. E pas problem pra se nuk i besën i femnës se qëfare është? Nuk mund është me i besu kërë shetë gjithë ditën që ka bënë e të këpër. Kur flisë një kështu për femnën, a i përgjithësoni apo keni ndo një rast që juve ju ka ndodhë konkretisht? Jo rastën, nuk kam që ku më pasë kështu që ju më shgeni ju pejtyne, po i shë me sy. Am të regon si ishdosh me konë një femen ideale për ty? U të eshtë mi kry shkollën, më shkollu, me hina i punë dikon të mirë të ndeshme, jo më shku me punu marketa, me punu ditën, markete, notën, ku me ditë ka që është e për që i bënë përpore. Kom kështë një pytje, në që se gruja jotën në të ardhmen, nuk i kishdosh prejnë të tu në shpe, cili shkon vendimit? Une njënin prende kam dëshmur babën, jetoj me nonën. Po në qofë se asë nonën sa kishë doshtë, që kishë morë vendim? Pej nonën nuk isha mujtë moje, kisha ljargu pej soj, ma letë dhe nuk isha mujtë pej milion familjen për një grua, po për një dikan tjetër. Po për ata me shkuj që e lojnë familjen për një gru, që fa mendimi kini? Po loj, ata nuk janë as burra, as nuk kanë edukat, as nërë. Nuk lejet nona me që doma për një gru, se gru gjonë sa dush, sot ki shpore, ki gru. Kua? Kua, loj. Thotë me një fjallë, shkon mas interesi, femna? Mas interesi, veç interesi në ndjekun. Po me shkoj, sa po ndjekun interesi? Ma që i që dojnë pa interese dhe pa sene tjera. E gjinia kondër ta e këqyrë kështu heq interesim? Jo, loj, se këqyrim fërt interesim. Po, kove të fundit ndodhë që po martohen me vajzat që ka janë jashtë Kosovës? A me ndonë që dhe kjo është një farloj interesi? Për jashtë nuk e di, nuk kom jetu atje kur, nuk e di që është janë. Asën personalisht s'kom jetu? Kur janë që të vajzat e digjineruna, që është ju thujnë këtë dialektin e kulturës, për jashtë mundën me ko kultura ma e modha atje janë edhe ma. Na po flasëm që ka na shohëm, na që shohëm i pikpomje tona. Po ta përseri t'i pyqin edhe njëherë, moshkulli, a e këqyrë pak interesin edhe aj? Valoj, mundet me këqyrë, po jo, interesin nuk e këqyrë me femen, me gru kërkush. Po vetëm gratë e këqyrë, interesin. Po i mbron pak masi vetë që je moshkullë dhe vetë? Jo, valoj, unë po mundu në i farë drejtësie me pullë. Po kështu, am të regon për rinin sëtë. Qa me ndonë sa ju jepet hapsira me punu, sidomos në profesionin cilin e kanë përfundu? Punë ka bëllë,
Nështë ta jom profesion që e ka kry, po ka punë të ndryshme që dojnë me punu. Po ju personalisht, sa sheni që jenë punë, sa sheni tri që ma shumë rinë të ushetit, qka me ndoni, qëfar mendimi keni për këtë pikë pomë? I bënë 2-3 euro, sa me pi kofë, mi kalu ditën, do nuk i interesa për të nesri të ngushtën është ta prindin e kuta dionë. Po për ata që emigrojnë jashtë vendit, qëfar mendimi keni? Po ja ta punojnë, i kanë disa budallë këtu që duhet me i majtë, më falni që pjo thamë kështu kërë shpreje, po. A ka jetë në Kosovë? Ka mëre, që është nuk ka në Kosovë. Ka jetë mire, ka siguri jetë, anë janë këtu. Faleminderit që më ndërun për kohën, ishte knatësi. I ka hup ndjenja e këtij popullit, nuk kanë njerëz, nuk kanë njerëz lak, as për familjarët vet, as për kushërit vet, as për kë kanë hiç vetë për interesat vetë. To evropianët na jena bomba më shumë se evropianë. Ja kanë halu aty në më shumë sene, po te morali për shembull është katastrofë, ti pishin, do të më pas pak edhe rahmet se u pramiti shumë edhe u respektin në sjell. Sot të zgjoll do të më respektojnë njëri tjetrin se pikëso jetë nuk ka kush gjithë. Kur të vdes na ja vdin avlerën. So So jena gjollë nuk e dinë nga vlerën njëri tjetërit. Kur vdes shkëm të varri. Atër kur vdes mësëm hajtë të varri hi se në kalbë. Shpëngut? Në shpe. A kem puna? Asë përnën sen? Ja, sa ndë jam punë, natër. Natër, që ka punën? Një furë. Një furë. A sa është e fështi se ditë të natër në gotër një qutë të ditë në flenë? Shumë e shtira, po që me vatë, do të në punu. A paguën mirë kurajit të Kosovë? Dukën, dukën, vatë ashtë për furë. Te përën dika këtu në Prishtinë? Po, në Prishtinë. Të kam, a menon e hemen që Kosovën? Jo, jam njëri familjarë së menaj. Maherët po, po tash jo. Po më dregon, cilë është dhimbja me modhe një që të kanë duhet në herë? Dhimbja me modhe është kërë i këmë hu dy pretë. Mërëna 8 mujet 13 ditë. 8 mujet 13 ditë? Dhe ti këmë hu në herë popën, pasaj në momin. Edhe që ato është dhimbja me modhe që i këmë hu dy pretë. Që që prejtë uve këmë hu dy pretë dhe për një kushën? Shumë eronë. Dhimbja prindit saj që kënë djenja. Edhe është shumë e modhe. Që e kështë dhona të në cilë t'i kanë, posa që e u dinë shumë lërën? Po, se ditë ashtë të nxarët e funit që pëndodhëm t'i peshella vetë. I ka hup ndjenja këti poblit, nuk kanë njerëz e lak, asper familjarët vetë, asper kushërit vetë, asper kë kanë hiqë, vishë për interesat vetë. Të rëgëme se e vlenë t'i kanë me doshtë vishë për interesat vetë, ashtë. Dose nuk që vishë të interesin tënë, mos me respektu as non, as bob, as vlo, as mutëm. Po, nuk janë vlenë, se në jetë e kena, nuk i kena dy. Qatë jetë bëllit do të me respektu njëri tjetërin, kur të vdes në javë dinë avlerën, so jena gjollë nuk e dinë avlerën njëri tjetërit. Kur të vdes shkëm të varri, atër kur të vdes mësëm hajtë të varri hi, se në kalpëna, ose aja. Kur shkon të varri full? Po, shkoj full, të kisha po, se anë e këni në aja, së kushë. So ato gjollë do të me respektu njëri tjetërin, se pikë sa jetë nuk ka kushë. Me punu dohet, se pa punu e Zotë ka kriju e gjithat mirat, me vesh, me kam, me dur, me këtë levizit t'i ka onë, du t'me punu. Po, do t'me pas pak edhe rahmet, se u pramiti shumë edhe u respektin nërsilt. Pse, për në që ka u respektin? Po, nuk e di, t'ashtë nda ata, këto evropianët, na jena bomba ma shumë se evropianë. Në që e këna halua? Ja, këna halua aty në me shumë sene, po të morali për shumë. Është katastrofë, ti pishin e. Po thonë nuk është morali. Pa ja ja. Siç çuqur më herët? Jo. Pse? Po s'është. Se pe to lajmet e fundit që po ndigjon e pikë unë ti tash ti pishella vet. Ka po shumë gjallë tragjike po ka se janë dhëmshëm atë. A ka pas më herët se gjallë kësaj raste? Po nuk e di nëse ka pas, po tash mediat po bëjnë publike më në diçka më ndo. Për shembull, prezidenti Gjakov më në herë po mirë dash. Atëra s'ka posë me të informimit, tash i kje gjitha. Qëfar menimi kje për ata cilë t'i kanë prind, po i qojnë që për plezhve? Shumë keqë është, se ata kanë më bo prind, dukur. Edhe ta, tani, bova kje i qojnë edhe ta... Thmija vetë. E kështu që do të me posë në zinja se do mësë për prind. Falë dhe shumë i dhe, respekt, lasë këtë të rritë.